Disa dit pasi majoranca miratoi në 4 minuta bugjetin për vitin 2024, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha e cilësoi si një bugjet të vjedhjes dhe ndëshkimit të qytetarve. Deklaratat e liderit të opozitës u bën gjatë një trueze që Partia Demokratike zhvilloi me fokus bugjetin e planifikuar për shëndetësinë dhe arsimit, fondet e të cilave sipas kreut demokrat po shpërdorohen nga qeveria. Bugjeti i këtij viti, siç e pat, kaloi në 4 minuta. Edi Rama duke dëshmuar vendosmërisht se ai është i vendosur të konfiskojë të drejtat kushtetuese të popullit opozitar, është i vendosur de facto të bëjë gjithçka për pushtetin e tij monist. Buxheti që paraqesin për arsimin dhe shëndetësinë është një buxhet jo që nuk shënon një avancim, jo që nuk përputhet kërkun me kërkesat e domosdoshme të këtyre fushave të njëranësie jetike për shoqërinë shqiptare, por përkundërzi, shënon një rënje, shënon një mashtrim të ri dhe një shpërdorim të madh. Berisha u ndal konkretisht tek sektori i shëndetësisë, duke ngritur shqetësimin se fondet e parashikuara nga qeveria nuk mjaftojnë për të mbuluar shërbimet bazike për qytetarët si analiza operacioneve, ndërkohë që një pjesë e konsiderueshme e fondeve shkojnë për konvencionet korruptive. Marrim buxhetin për shëndetësinë. 2/5 e tij shkojnë për afera tashmë kriminale të njohura, të sterilizatorëve, sado që Beqa është pa diskutim i hajdut par excellence, si përmarrësi numër 1 i kësaj afere që i shkon vendit mbi 150 milion euro, është direkt Edi Rama. Me këtë buxhet nuk garantohen shërbimet jetike, si që janë operacion, si që janë analizat e domosdoshme në sektorin publik për qytetarë shqiptarë. Lideri Partisë Demokratike foli dhe për buxhetin arsimit, duke cilësuar dramatike situatën, sidomos në universitete, ku reduktohen ndjeshëm fondet për kërkim shkencor. Buxheti arsimit është buxheti de facto i rënimit të arsimit universitar, një ulje dramatike e investimit në fushën e kërkimeve. Fondet janë ulur me 30-40%, ndonëse kanë qenë minimale. Ekspertët e pranishëm ngritën shqetësimin dhe për buxhetin e kulturës, duke akuzuar qeverinë se po bën premtime të përsëritura dhe ka braktisur artin.